Oficeri i policisë gjyqësore e pyet. Kemi gati regjia, foton që ju dërgova nga screenshot-in që ju dërgova, po ta shohim pak, ma nxjerr këtu për oficeri, ja ku është. Oficeri i policisë, un po e lexoj këtu se e kam më të lehtë. Oficeri i policisë gjyqësore e pyet. Shoqen e saj e cila ka bër denoncimin për zhdukjen. Fillimisht, sepse fillimisht është bër denoncim për zhdukje, pastaj është gjetur vajza e dhunuar. A mund ta thoni, a ka patur raste të tjera ku ajo është larguar në këtë mënyrë? Përgjigja e vajzës është: kam përthënë se nuk ka tentuar për të më goditur. Pra pyetja oficerit të policisë gjyqësore nuk ka asnjë lidhje me përgjigjen e vajzës. Pyetja tjetër. A mund të na thoni që nga koha që ju kanë kërcënuar para 2 vitesh, a keni patur raste kërcënimesh të tjera në lidhje me këtë çështje? Pra kjo pyetje nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen. Kjo pyetje ka vajtur për të denoncuar një zhdukje. Dhe përgjigja është: kam për të thënë se është hera e parë që ka ndodhur kjo gjë, nuk ka patur raste të tjera. Po të lexosh dosjen të cilën unë kam studiuar me shumë kujdes. Asgjë nuk ka lidhje me realitetin. Aty pyetjet nuk kanë asnjë lidhje me përgjigjet. Aty janë anashkaluar gjërat më elementare. Pra, ju deduktoni dhe që i dyshuari kryesor ka manipuluar përkthimin. Pra, dyshoj po. Jo vetëm i dyshuari kryesor, eni, ligji thotë që një oficer i policisë gjyqësore, ku një shtetas i huaj, i cili çdo komsi i paraqitet në komisariat për të deklaruar apo për të bërë një denoncim apo për dhënë rrethana, pra për shpjeguar rrethana për një ngjarje të caktuar, ligji e detyron policinë e shtetit të garantojë një përkthyes zyrtar. Ne kemi patur raste, nëse ju kujtohet, në uzinën e Poliçanit, pas arrestimit të rusëve në Gramsh, u kapët disa turistë çek, nëse e mbani mend, ata u liruan. Dhe turistët çek u pyetën gati 10 orë me vonese, dini për cilën arsye, sepse duhej një përkthyes zyrtar. Çështja është në rastin konkret, ata thjesht nuk janë kujdesur as për gjën më minimale. Tani ju më pyetni, është pa aftësi. Sepse është një huaj dhe policia shqiptare mendon që kush do vi ta kërkoj këtë ose unë nuk mund t'jap, nuk mund të jap një definicion, nuk mund t'jap një definicion, nuk mund t'jap një definicion në lidhje me këtë çështje, por do ngrej vetëm disa pikë pyetje. Ku punonte vajza? Në një kazino. Në një kazino. Pikpyetja që ngrej unë ose pyetja që ngrej unë është kjo. A ka interes një kazino që qarkullon miliona euro të flitet për këtë çështje? Unë them që nuk ka interes. Nëse parimisht jo, po nëse vrasja nuk ka lidhje me vendin e punës, unë po ngrej pikpyetje, nuk po ngrej gishtin akuzës ndaj askujt. E dyta, në momentin që një oficer policie shkon në vendin e ngjarjes, e dini kur është kthyer policia në vendin e ngjarjes për herë të fundit? Para 10 ditësh. Dhe dini çfarë ka zbuluar në dhomën e vajzës? 3 fije floku, të cilat janë të ndryshme nga ato të vajzës. Dhe kjo është e konfirmuar tashmë dhe po pritet ADN-ja. Mbas sa muajsh ke qenë? Pas 6 muajsh. 6 muajsh. Dhe un jam shokuar në fakt. Pra, po mbledhen pas 6 muajsh. Pasi un jo un po media ku punoj, pra News 24, ngriti një emision për të çmontuar një hetim i cili në gjenezën e vet ishte i korruptuar. Dhe po flasim prap këtu, un kam folur në disa raste, kam folur në news, po flas këtu është trajtuar disa herë. Por kjo ngjarje kam përshtypjen se në momentet e para kur unë ngrita këtë shqetësim të madhe, fakti që vajza ishte gjallë dhe më vjen keq që ajo ka ndruar jetë, do doja që ajo të kishte mundësinë të fliste për atë tragjedi, për atë ngjarje shumë të rëndë, nuk bëri shumë përshtypje dhe askush nuk u mor me këtë çështje. Dhe pasi vetëm pasi Gjoja o kondroi jetë, filloi të ketë lëvizje, por është shumë vonë tashmë. Do duhet të ishte ngritur shumë fort zëri në ato momente. Sekretet Gjoja Joku i mori me vetë. Patjetër, por unë mendoj që prap, sepse ki parasysh eni një gjë. Hosteli ku ajo qëndronte ndodhet vetëm 500 metra mbrapa një ambasade të huaj në Tiranë. Ambasade e cila ka kamera sigurie në të gjithë perimetrin e vet. Dhe aty shfaqen dy persona, e kam thënë më herët, por e ritheksoj, shfaqen dy persona të cilët i kanë lëvizur në të njëjtin itinerar që vajza presupozohet që do të duhet të hynte në hostel. Prokuroria duhet na sqaroj një. U dhunua aty apo u dhunua diku tjetër dhe u hodha aty? Nëse u dhunua aty, si është e mundur që 10 dëshmitarë kanë qenë të paktën 15 persona brenda në hostel? Nuk panë dhe nuk dëgjuan asgjë. Ju duket normale që në një shtëpi dikush dhunohet dhe askush nuk dëgjon dhe të gjithë thonë ne e pamë të nesërmen pas kaq shumë orësh? Si është e mundur që askush nuk ka shkuar të marrë atë shishen tek dera? Fijet e flokut, apo të marrë dhe të bëj ADN-n atyre gjurme që janë bërë. Unë do ju sjell vetëm për pak një foto të dhomës vajzës dhe do të shikoni se sa trishtueshme ishte ajo situatë. Okay. Ndërkaq që presim foton nga